Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim së bashku speca me kos dhe qumësht. Në fakt, kjo është receta që unë përgatis pothuajse çdo vit, pasi specat të përgatitura në këtë mënyrë janë të preferuarat e mia. Unë çdo vit specat të përgatis me kos ose me qumësht, ose në raste të tjera ushtoj atyre edhe gjiz, pasi më pëlqejnë me të vërtet shumë se si specat dalin në fund dhe se çfarë arome të mrekullueshme merr lëngu me të cilin përgatiten specat. Duke përgatitur specat në këtë mënyrë, jo vetëm që ato nuk zbuten, por bëhen edhe shumë të shishme në fund. Për këtë recetë nuk do të përdorim as konservues dhe as ndonjë gjë tjetër, por do të përdorim vetëm qumësht, kos, speca dhe krem pana ose hopla si quhet ndryshe. Në kanalin tim keni edhe receta të tjera të mënyrës përgatitjes së specave me kos, si dhe të specave të mbushura me gjiz. Por këtë herë, recetën e kam përgatitur pak më ndryshe, prandaj ju ftoj që ta ndiqni recetën deri në fund. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam përdorur 1 kg speca. Mund përdorni speca të ngjyrave dhe llojeve të ndryshme. Nëse keni speca të mira, të cilat janë apostafat për të mbushur, dhe që mund t'i përdorni për turshi të ndryshme, mund t'i përdorni për këtë recetë pasi janë shumë të mira, por nëse nuk keni speca të tilla, siç ka ndodhur edhe në rastin tim, pra kam zgjedhur speca normale, të cilat pasi i kemi pastruar mirë, i kemi fshirë mirë, më pas specat unë i kam prerë në copa. Këtë herë kam vepruar në këtë mënyrë, pra duke i prerë ato në copa, por nëse do të kisha speca më të mira, do t'i mbushja ato në pjesën e brëndshme me gjiz ose me tjaf. Recetën për speca me gjiz dhe kos e keni në kanalin tim, specat i presim në copa dhe pasi i keni prerë, do t'u shtojmë pak kripë sipër. Pasi u shtojmë kripën, i trazojmë mirë dhe i lëmë speca që të pushojmë për të paktën 1 ose 2 orë, ose edhe më tepër nëse keni mundësi. Këtë proces e bëjmë në mënyrë që specat të lëshojnë lëngun e tyre, pra kripa i ndihmon që specat të lëshojnë lëngun, dhe në këtë mënyrë specat nuk do të zbuten gjatë përgatitjes, pra gjatë kohës që ato do të qëndrojnë të zhytura në kos. Gjatë kohës që specat pushojnë, mund t'i trazoni her pas here dhe do të shikoni në fund fare që specat do të kenë lëshuar lëngun e tyre tek ena ku i keni vendosur. Gjatë kohës që specat pushojnë, ne do të përgatisim edhe lëngun ku do të zhysim edhe specat. Për përgatitjen e lëngut, në këtë rast, unë kam përdorur rreth 200 g kos të trash me yndyrë 10%. Mund të përdorni edhe kos shtëpie ose salc kosi. Dhe më pas, kam shtuar te kosi edhe rreth 200 ml krem pana ose hopla për gatime. Gjithashtu kam shtuar edhe gjysmë litri me qumësht. Nëse keni më tepër speca, sigurisht përbërësit do t'i dyfishoni në varësi edhe të specave që keni. Mos harroni të shtoni tek përbërësit edhe kripën. Kripën e shtoni sipas shijeve tuaja. Unë zakonisht nuk shtoj më shumë se sa një lugë gjelle me kripë. Megjithatë, sasia e kripës varet shumë nga shijet tuaja. Mund të shtoni më tepër ose më pak nga sa kam shtuar unë në këtë video. Më pas, të gjithë përbërësit i trazoni mirë me njëri tjetrin, derisa të formohet një masë homogjene. Në këtë rast do të formojmë lëngun ku do të zhysim specat. Lëngu në këtë rast nuk është as shumë i trash dhe as shumë i hollë, mjafton që nëse fusni lugën, luga të vishet dhe kjo tregon që lëngu është i përshtatshëm për zhytjen e specave. Po të doni, lëngun mund ta bëni edhe më të trash, por nuk do të sugjeroj ta bëni më të hollë nga kjo që shikoni në video. Më pas, kur lëngun e keni gati dhe specat kanë pushuar dhe kanë lëshuar lëngun e tyre te kena ku i keni vendosur, tani specat mund t'i hedhim tek lëngu që kemi përgatitur. Do të shikoni që lëngu që kanë lëshuar është në fund të enës, dhe kjo do të bëj që specat gjatë kohës që do të ruhen tek kosi nuk do të zbuten.
Kush ka dëshirë mund të shtoj edhe hudhrën për këtë recetë. U me thënë të drejtën, gjatë gjithë kohës që kam përgatitur specat në këtë mënyrë, nuk kam përdorur asnjëherë hudhra, prandaj ju veproni se keni dëshirë. Siç u thash, recetën mund ta bëni edhe në një formë tjetër, pra specat i mbushni me gjizë dhe më pas lëngun e përgatisni njësoj siç vepruam në këtë video, dhe lëngun që përgatitëm mund t'u ashtoni specave sipër. Ajo është një metodë komplet tjetër, të cilën siç u thash, mund ta gjeni në kanalin tim. Por kjo është një metodë edhe më e thjeshtë, prandaj ua sugjeroj që ta provoni, pasi me të vërtetë që në fund fare lëngu del një mrekulli, edhe në dimër shijon shumë, sidomos me bukë të thekur, edhe për ta ngrënë me kafshata buke. Pasi i keni përzier mirë specat, mund t'i lini për pak që të pushojnë, pra që të qëndrojnë brenda lëngut që ne kemi përgatitur, dhe më pas mund të mbushni kavanozat ose mund t'i mbushni edhe në enë plastike, mjafton që t'i mbyllni mirë me kapak dhe më pas t'i vendosni në frigorifer. Unë i ruaj në frigorifer dhe i lë që të ndodh fermentimi nga dal dhe pas 2 javësh zakonisht i konsumoj. Do t'u sugjeroja që kur t'i mbushni kavanozat me specat dhe me lëngun që përgatitëm, t'i lini bosh 2 ose 3 gishta, pra të mos i mbushni deri te gryka sipër, pasi gjatë kohës që specat do të qëndrojnë në frigorifer, do të ndodh fermentimi i lëngut, pra i përbërësve që ne kemi përdorur, dhe mund të ndodh që sasia e lëngut të rritet. Prandaj mund ta lini 2-3 gishta bosh dhe më pas i mbyllni mirë me kapak dhe më pas mund t'i ruani në frigorifer, ose nëse keni një vend të freskët në shtëpinë tuaj, mund t'i ruani edhe aty. Unë për siguri ruaj në frigorifer dhe nuk më ka ndodhur asnjëherë që kjo lloj turshie të më prishet apo specat të më zbuten. Prandaj veproni në këtë mënyrë dhe pas 2 javësh specat i keni gati për t'i ngrënë. Mund t'i konsumoni edhe më parë, por për të marrë ato shijen perfekte, do t'ju rekomandoja që t'i lini pak më gjatë, pasi sa më gjatë të rrinë këto speca. Në këtë mënyrë, aq më të mira dalin në fund dhe aq më i mirë është rezultati. Kjo është receta që unë kisha përgatitur sot për ju të dashur miq, një recetë që unë e dua shumë dhe e përgatis për çdo vit. Shpresoj shumë që edhe ju t'ju ketë pëlqyer kjo recetë dhe ta përgatisni në shtëpinë tuaj. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Mos harroni që këtë recetë ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj nëpër rrjetet sociale. Gjithashtu mos ngurroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.